I ftuari i parë ka një 15 minuta që ka ardhur në studio dhe 15 minuta më ka folur vetëm për Ahmet Zogun, dhe unë nuk e di, jam i befasuar, ka shprehur konsideratën e tij për Ahmet Zogun dhe ka shprehur konsideratën e tij edhe për regjimin monarkik të qeverisjes. Dhe fjala për Shpëtim Nazarkon. Shumë faleminderit që jeni këtu. Se do bëjmë, se këta militantë të partive dhe këta zakonisht do më thënë si që i quajnë Lenini, idiot dobishëm, do më thënë. Këta tani do thonë ka kaluar nga Rama për shumë të Zogu, mo që. Unë kam respekt për Zogun, ka nisur nga një kënd tjetër. Shiko, në historinë e shtetit shqiptar, këto 100 vjetë fundit, vetëm 2 politikanë kam pasur kohë, do më thënë, që të relativisht gjatë për të sunduar në pushtet. Do më thënë, Zogu dhe Enver Hoxha. Dhe Zogu ka hedhur themelet e shtetit modern shqiptar. Hoxha ka ndërur më shumë, jo se ka punuar më pak, po themi, për të bërë qefin atyre të majtëve. Por duke kopjuar ekonominë sovjetike, nuk arriti të ndërtoj shtet, ngelin kuadrin e politikanit, dhe duhet bërë një dallim midis politikanit dhe shtetarit. Shtetari është ai që bën ligje, politikani është ai që bën politikë. Kështu që në këtë kuptim, Zogu është stetari, ndoshta i vetëm që kemi pasur ne në shtetin shqiptar. Hoxha është politikan, si që është Berisha, ku du në Rama, e këtë tjerë. Unë sot e morë vesh që ti për Ahmet Zogun pas ke këtë lloj opinioni. Shiko, që ti bjem... Unë ashtu mendoj, më thënë drejtë. Shiko, po e shikoni, kur vete ta supozojmë Rama në Korçë ose në Vlorë, edhe do të rregulloj qendrën e Vlorës. Është qendre me 1900-s. A kena ndërtestit ndërtuar 50 vjetë tu që mund t'i vësh dorën e të thuash, po e mbaj? Ndërtesa dhe gjenë. Unë meritat e Zogut i shofte një orientim qartë as i perëndimor që i ka, pati. jetë marrë një gjë tjetër mund që, për shumë, ka një diferencë, ju thash, ka një vështirësi, kryeministri i sotshëm, për shumë, ka vështirësi, sepse pas 3 vjetë shikën, dhe përveç kësaj duhet ta bëj ai politikën shtetërore. Kurse ajo kohë, për shumë, le lejonte atij që të bënte. Por të hidhemi te një gjë tjetër, shiko. Po të marë zakonisht për shkak politikë se Enver Hoxha ne i quajmë anadollak, për shumë qeverisjen e tij e tërciverci. Ndërkohë që asnjëri si veden mend që Zogu kishte janë 800.000 banorë dhe janë 90% analfabet. Dhe lahet Shqipëri që la. Ne në 90-ën Enver Hoxha na la 90% të arsimuar dhe bëm të Shqipëri që bëjmë apo jo. Domethënë jemi aq megaloman sa të shtrojmë pyetje kaq thjeshta. Nga ana tjetër, shiko Muçi, për shembull ne Zogu kishte ministrit jashtëm nga frashëllinjt. Kabinetet e Zogut, pavarësisht se tallemi ne, nuk ishin kabinetet e Enver Hoxhës. Kjo është një meritë e dytë e Zogut. Po prit tani, se ministri i arsimit për shembull të Ahmet Zogut ishte Mirashi Vanaj me 11 gjuhë huaja. E kupton? Nuk tallesh Zogu, domethënë Zogu e vinte politikën në funksion të shtetit. Ndoshta kjo ja jepte këtë mirësi e kishte se ishte edhe mbreti, nuk e trazonte dot njeri. Pra duket... Po, këtë Enver Hoxha e pati më të madhe këtë si thua është mbrojtjen, sepse edhe ai ishte absolut, bile ishte më absolut se sa Zogu. Po pra, po, Hoxha ishte politikan një dhe së dyti, Hoxha ishte kopjuesi një ekonomie sovjetike, duhet kuptojmë që në vitin 47, deri në vitin 47 ne planet, nuk i bënim planet 5 vjeçare, siç ashtu ishin planet siç i bën çdo vend kapitalist, po themi, ndërsa kur erdhi Trojtski këtu, në 47-ën bëri atë planin ekonominë centralizuar dhe prej asaj kohe dhe deri në vitin 90, bile edhe tani ne ashtu e bëjmë buxhetin, sipas Trojtskit në vitin 47. Pra Hoxha ishte me gjithë punën e pafundme që bëri populli shqiptar dhe arritjeve, domethënë të tij ose të qeverisë, prapse në 90-ën domethënë ngeli pa gjë, sepse në fundit një shtetar, si thash ka një politikan, dallohet në disa gjëra. Ti do bësh një reformë, do bësh një strategji kombëtare. Strategjia kombëtare e Hoxhës unë nuk e di kush është, sepse di që s'kisha portet klasit parë, edhe nuk hyja dhe nuk dilja. Do bësh një reformë territoriale të klasit parë, do bësh një reformë arsimore të klasit parë, dhe mua nuk më rezulton që ne në 90 do bësh reformën e pronës, klasit parë. Do me thënë, nuk më rezulton që pas 50 vjetësh të ngeli në një gjë serioze nga këto në kam, sepse sado që jemi të shmendur ne dhe kemi prishur çdo gjë, janë disa gjëra që si prishet do të me dorë. Ne nuk mund të, për shumë asnjë fshatar, nuk mund perceptohet kjo, një fshatar që arritin kohën e Hoxhës vitet blinte qumshin e vetë qytet.
Më thoshte dje një ish drejtor në të ani që ne furnizoni fshatin me produkte fshati, kupton? Pra ishte një kopjagji i shëmtuar i ekonomisë sovjetike. Është përjashtim si që gjithë ato. Si që ishën gjitha regjimet e Europës, si që është në Gjermani Në lindore. gjitha dhe Hoxha ishte më serios se sa këta në kuptimin e kabineteve teknike. Për shumë të edhe sot nuk gjenë inxhinjerë të tipit, po themun Farudin Hoxha, ose Carapuli, ose Ismaila Metaj, pra kabinetet Hoxha, me gjithse tallesh me byron politike dhe i kishte 3 qeregun idiot në Terik, po kabinetet teknike kishte të klasë të parë. Do të thënë, e kishte atë seriozitetin e shtetit, por ai në thelb, prap se prap, bënte atë që po bëjnë dhe këta që të soqme. Do të thënë që këta kthejnë shtetin në favor të politikës, nuk bëjnë politikën në favor të shtetit. Nazarko, ekziston një ide dhe kanë shumë njerëz, për mos thënë të gjithë, që një kom si Shqipëria, një vend si Shqipëria është e lehtë për t'u qeverisur. Dhe kam parasysh faktin që këtu shoqëria nuk është shumë e sofistikuar, kulturalisht është e dobët, kam parasysh faktin që shoqëria mund të manipulohet kollaj, është vend i vogël, nuk e di, kam parasysh një numër avantazhe që mund të ketë një shtetar. Mirë, po unë ka filluar të shoh si një vend të vështirë për t'u qeverisur. Ti mund sundosh. Sundimi është gjë tjetër. Sundimi është kollaj, siç e kanë bërë këta dy që përmendet ti. Po për të qeverisur është një shoqëri e vështirë, është e përçarë, është. Shko, kjo që the tani mu që ka një teori e proporcioneve. Dikur në 90-ën kur filluam të hapeshim edhe diskutonim, gjysmë po e të dështuar ishim gjithë. Edhe një nga miqtë tanë mo që Shqipëria tha një lagje Parisit është ta na rregullojnë. Mirë, po ne harrojmë që vërtet jemi një lagje Parisit, po aq edhe prodhojmë. Është një lloj si njeri mu që për shembull po mori një varfër, po mori 10.000 lekë borxh, mund të vari veten. Ashtu si jemi sepse s'ka mundësi ti laja do 10.000 lekë. Ai mund ta varë për 100.000 lekë veten. Dhe ne kemi para raste të tilla. Pra, mundësia e një vendi të varfër është prapë e kufizuar për të larë ato që merr. Pra është teori e proporcioneve. Domethënë, ti vërtet je vend i vogël, po i vogël i ke dhe mundësitë tua potenciale për të bërë gjëra të mëdha. Po, unë se kam vetëm në terma ekonomik. Ky është arsyetim që ju po bëni në planin ekonomik, po edhe në planet tjerë. Shoqërisë si kjo e Shqipërisë e kanë të kollajt, madje e kanë të udhës që të promovojnë lidera që janë kështu udhëheqës që duan të bëjnë ligje. Prandaj të thash, është shenjë një prapambetje dhe shenjë që nena i vjen edhe nga e kaluara, megjithëse janë përkundër asaj shprehje që thesh parë, për shembull, dikur në kohën e perandorisë otomane, Shqipërinë komandonin ose perandorinë, domethënë komandonin pa pritur 3 njerëz që me origjinë shqiptare. Një sultan Hamiti Abdyl në Stamboll, Mehmet Aliu në Egjipt dhe pjesën e Turqisë Evropiane Ali Pasha. Abdyl Hamiti s'ka qenë shqiptar. Me origjinë thoshin ata, domethënë me origjinë. Dhe në atë moment që qëlloj që të tre, dhe Mehmet Aliu i dërgon një letër, është legjendë kjo, i dërgon një letër ati... Në që se ka qenë Abdyl Hamiti i parë, se unë të flasë për dytë, në? I dërgon një letër Aliut, mund të jetë në kuadrin e të stisra, anekdotës, dhe i thotë, qa bënë, thotë, sepse unë ngrita Egyptin, thotë, ndërsa ti akoma, thotë, më ngede pasha i keqë, dhe kjo thotë, shiko, thotë, se ti komandonja ca milion fellah, thotë, që lutën a 5 herë në ditë, thotë, këtu unë të tërë mendojnë vetën Ali Pash. Pra, kjo është një vend, do më thënë, dhe i vështirë në këtë sens. Gjatë vim që këtë kjo Abdyl Hamiti jone këtu në Tiranë. Abdyl Hamiti e qërë, po. Gjo, vërë i not nga 1 deri në 10 se qeverisis Rama të 7 vjetët fundit, 6 vjetët fundit. Qeverisis së parë mund të vija notën 9 deri në 10. Kjo ashtu mund të shkoj me provim në vjeshtë, pjesa e 2 e mandatit. Ka disa arsye që janë edhe të karakterit objektiv, edhe të karakterit subjektiv. Objektiv që është? Apo tërmeti, këto, Covid-i? Këta të më thënë të fundit. Me gjithse unë mendoj që kjo nuk është më në Shqipëri, duhet kuptoj të më thënë dhe Rama, dhe qeveria ti që nuk është më histori parash. Për shumë ne a morëm eurobondin të një, po unë e di që në Shqipëri kanë hyrë 100 miliard euro. 100 miliard euro për 30 vjetë, ne jemi më keqë se sa për para 30 vjetës në disa prej sektorve. Pra, ne nuk në shpëtojnë ajo, është më kujtojnë gjithë një, kjo historie... Po 100 miliard euro, ku kanë hyrë? Në Shqipëri me banka vetëm, këto 30 vjetë vetëm në me banka, po kemi parasysh që në shtetën informal 50-50, kanë hyrë 50 miliard punqë. Këto 50 miliard të ta bënë në Shqipërinë. Të mos temi që edhe 50 kanë hyrë në mënyrë informale. Tani ne mendojmë që mund në shpëtojnë ato 5-600 milionë euro bondit, cila do mendoj që vjen ngrenë pa ardhur këtu mirë. Këtu një pjesë këtu e parave, për cilat i flet, ja lënë të kanalizohen në veprimtari që
që ne nuk ja shohim qarin sot, janë ndërtime pa leje, janë që kanë prishë dhe territorin, po janë bërë investime, po prandaj thash që 100 miliardë që është hedhur kuturu, dhe një pjesë, domethënë, ato nuk kanë pjell para. 90% e këtyre për shumë kurat tërmeti vërtet dëshpërojnë, por nga ana tjetër mendojnë që shumë prej biznese inefektive të Shqipërisë do vënë në xhenem dhe shoqëru që do vënë, sepse vazhdojnë të harxojnë kot parat e një shoqërie që në fundit e ka sasinë e vet parave një mall të përcaktuar, nuk e ka sa të doj qefi, kupton? Dhe unë mendoj domethënë që jemi në vështirësira të mëdha që duhet që nuk kanë të bëjnë aq tepër me atë qeverisë që ti e quhen ashtu, domethënë që unë se quaj ashtu, por ashtu si? Nuk që quhen Abdulhamita, që nga që po flisim për Abdulhamidin. Domethënë, themi është këtu që në mandatin e dytë unë mendoj që duhet kishte bërë puna, domethënë më të mira, në kuptimin e kuptoj vështirësinë të qenit kryeministër dhe mbret, në sensin që mund të bësh gjitha, por ai kishte domethënë shumë mundësi. Besoj që unë kam besuar që në mandatin e parë që duhet të ndiqte taktikën e Rooseveltit, pra të hapte puna shumë të mëdha publike dhe të fuste popullatën në punë. Mirë po duket këshilltarët e gabuar ose nevojat utilitare bën që të zgjedhë një rrugë që për mua është e gabuar dhe që në fundit çon dështim. Ka një element që i dallon të dy këto periudhë, të mandatin e parë të Ramës dhe mandatin e dytë. Mandatin e parë ai nuk ka qeverisur vetëm. Mandatin e dytë ka qeverisur komplet vetëm. Ka pasur mundësi të bëjë çfarë ka dashur të bëjë. Mund të shpjegohet me këtë apo jo? Jo, nuk shpjegoj me atë. Domethënë, shpjegimin tradicional është ai që këta konsumojnë gjithë qeveritë në 30 vjet e fundit. Në mandatin e dytë qeverisja është bërë gati si një rregull e pashkruar që shkrehen. Në të vërtetë situata e tanishme është çik më e komplikuar për mendimin tim, për të mos thënë shumë e komplikuar sepse unë shikoj vërdall një popull opozitar shumë më të madh se sa opozita. Domethënë që është një term shumë i ngatruar. Pra, unë nuk shikoj si të tjerë që do fitoj Basha, për shembull. Unë e quaj të pamundshme teorikisht të fitoj Basha. Domethënë, ndërkohë që populli opozitar e shikoj shumë më shumë se opozita. Çfarë do thotë kjo? Do të bësh analizën vetë muçi. Pra, në mandatin e dytë unë mendoja domethënë që makineria që kishte rënë në humner, domethënë dhe që Rama e ngriti, domethënë sipërfaqe do të fillonte të lëvizte. Shikoj me trishtim që në shumë prej sektorëve nuk lëviz. Domethënë dhe po jap domethënë një mini shembull praktik. Për shembull në Evropa na jep rreth nga ato programet i parë tani janë 100 milionë euro çdo vit. Tani ne jemi mësuar dhe shikoj domethënë atë të SBR-s me kujdesin e zakonshëm, kështu që vjen vërdallësh për gati korrespondent e gazetash, domethënë. Edhe shikon dhe tregon këto, mirë po tregon sukseset në këtë fermë, në atë fermë, në atë fermë. Mirë po në të vërtetë, kjo është punë me zarar, sepse dhe kur shikoj atë më kujtohet gjithnjë Duçi dhe Zogu që përmendëm, sepse Shqipëria ka një planimetri dhe ti s'mund të ndërtosh për shembull 5 fabrika qumësh në një vend ose një send. Duhet të kesh hartën e Shqipërisë dhe thuash që këtu mund të shkoj një stazionimit, këtu mund të shkoj një baxho, këtu mund të shkoj një kështu. E kupton? Pra vazhdojnë të shkohet pa plan dhe këto investime rrezik nesër të jenë prap inefektive si përpara. Dhe kjo është produkti i mungesës së strategjisë kombëtare, domethënë që të thash që bën dallimin midis politikanit dhe shtetarit. Ndërkohë që 7 vjet për mua, për shembull, që do të ishin mjaftueshme për shembull për të krijuar një klasë mesme profesionale. Domethënë, Rama në fillim, prandaj këtu e ndaj mandatin e parë, përveç sqimës së tij që dallon nga kryeministra. Çfarë do të klasë mesme profesionale? Shiko, unë arsimin e mesëm profesional. Arsimi i mesëm profesional, për shembull, do të ishte themeli në pas 7 vjetësh ne prapë s'kemi asnjë arritje. Në reformën territoriale në të cilën ti duhet të shikoje përparime ku rrethet dhe të ndani dhe pasurinë ose të akopjohesh me njëri tjetrin ti prapë si sheh. Ke kohë që më shon kësaj ide dhe nuk ta kam vënë veshin. Ide së arsimit profesional. Jo, në fakt mua po nuk është vetëm arsimi profesional, që është problemi për shembull i një reforme territoriale të klasit të parë. Çfarë kupton me reformë territoriale? Reformë territoriale është për shembull që ti nuk mund ta bësh reformë territoriale për arsye politike. Po ta supozojmë ti nga Kuksi dhe unë jam diku afër nga Shkodra. Duhet të ngërthesh krahinat. Unë nga Shqipëri nga Kolonja. Ti duhet të ngërthesh krahinat në një mënyrë të tillë ose reformë territoriale ta bësh jo për zgjedhjet politike, po për pasuritë që marrin dhe japin me njëra tjetrën, se si ndërveprojnë këto rrethe me njëra tjetrën. A ke ti domethënë po ka që rëndësishme kjo?
Po natyrisht e rëndësishme mu që sepse në qofse unë prodhoj një gjë dhe ti papritur prodhon një gjë, është si pune dy njerëzve që bëjnë të dy kioska në një njëjtin vend dhe shesë në njëjtin mall. Pra është parja e vendit, domethënë në tërsinë e vet, dhe reforma territoriale nuk bëhet reformë për reformë. Reforma, domethënë për arsimin profesional nuk bëhet hajde këputja. Kur themi pra të zogun, në vitet 30-35, ata njerëz ndërtuan në Shqipërinë deri në vitet 60, derisa e zvendësohen veri me ata që në Rusia. Tani vim të tjerat, për shembull. Ti arsimin personal, ti e do që të prodhohen djem dhe vajza të reja profesioniste në mënyrë që të jenë kraj i lirë për Europën, apo i do? I thua për këtu zotëri, ti s'ke këtu, një nga arsyet, për shembull se ne për shembull i bijem qeverisë dhe themi që ti s'po bie investor tuaj, po si do vi investori huaj? Ti reformën për pronë nuk e ke, se ke bërë. Po ti s'ke saldator, ti edhe të stadiumin që marrë stafa e përve saldator turq. Ti s'ke arsim profesional, si do vi unë? Ja unë erdha të këtu. Edhe më afrove pa lek gjithë shka mua. Si do vi unë? Ti themë në reformë toke s'ke. Ti sistem energetik të klasit parë nuk ke. Ti arsim profesional nuk ke. Përse të vi unë të këtu? Përse me ndonë ti që këtu në Shqipëri do na vikan investitorë të uajnë? Për nuk do vinë kur. Janë mashtrime dhe ato që dërlisë për shumë PD-ja, edhe tërë partit e tjera që kur kanë qenë ato kanë prurë. Jo, kanë prurë vetëm gjambaz dhe hajdut, ose tregtarë që kanë vjedhur. Ku i kanë ato? Sepse kur vini firmat më dha që mburren ata, duhet kishe pasojat sot. Ku i ke pasojat sot? Një investitor serios të thonë, nuk ka interes. Ujtat, energjisa, ku i ke? Si? Me ti po thua, një investitor serios në botë nuk ka si lloj intereset në Shqipëri. Po zotëri që unë të vi si investitor të këty ti duhet ma afrosh disa gjëra mos, se s'mund të thuash që unë po të liroj nga taksat. Se po të lirova vetëm nga taksat, avantazh i madh thotë edhe ngret syt investori. Po kur shikon që në këtë vend nuk ka një reformë prone, nuk është prona e sigurt, që këtu ligji nuk është shumë i sigurt, thotë ai, që këtu unë s'kam specialist dhe duhet i marrë nga vendim, që unë këtu s'kam ujë dhe energjit mjaftueshme, pse duhet vi këtu unë? Do me thënë, investitori është pasojë e disa akteve tjera, nuk është dëshirë që thotë njeri, si vjetë s'ka ardhur asë njeri, kjo është çmenduri, kjo është duhet t'jesh budalla, ose duhet t'jesh ordiner që nuk mendon do të pas një sekond. Çdo me thënë që ti, unë i dua për këtu ato. Në qofse unë do kisha një arsim të klasit parë profesional, natyrisht që kompanitë gjermane do vinin këtu. Maqedonia nuk është shumë e zhvilluar se ty. Po mban era shtet dhe ka një arsim të klasit parë profesional dhe për këtë arsye dhe ndërmarrjet më dhave në atje. Ka më të rregulluara pronat se sa ty, se nuk është më inteligjente se ty Maqedonia. Po është shtet më rregulluar sepse ka bërë këto, ka ujin, ka energjin, ka këto. Dhe kur flitet për ujë dhe për energji, muçi, duhet të kesh vërtet këto dhe duhet të jesh shumë serioz. Shiko. Unë mendoj që nuk kemi, pavarësisht se çfarë flasim për politikë, besoj që 10-20 vjet të ardhshme do jenë shumë vështira për Shqipërinë, kushdo që ta qeverisë. Dhe s'po them në aspektin politik. Po tregoj një shembull banal. I me motrë që mbas 25 vjetësh që banon në mbar u shkëput në Mëni. Dhe me qenë se s'plotësoheshin të ardhurat personale, se atje s'jep njëri shtëpi kot, domethënë, kam ca lekë dhe të zë shtëpinë e parë. U shkëput në një qytet dahau. Për të ardhur në Mëni, duhet të plotësoheshin edhe kushtet tjera. Dhe ndërkohë marr vesh, sepse unë kam banuar vetë si refugjat në Gjermani, që në vitin 2018, në janar 2018, nuk pranohesh ndërtohesh asnjë ndërtesë, të futesh një ndërtesë tjetër e re në Mëni, sepse ishte saturuar energjia elektrike dhe ujë. E kupton ti domethënë Tirana jon me 200.000 banorë që na lajën verin, dhe që kishte 8 orë, 10 orë ujë, ka dhe 800 që sipër sot. Mendon ti që na mbaj kjo ne? Ai Durrësi ka edhe i 300 që sipër. Tani domethënë vetëm të çmendurit mendojnë, duke ardhur vërdall. Na njëherë shkoj, domethënë duke sharë edhe veten edhe ty muçi, shkoj me këtë ide që orë edhe ne jemi të lumtur që kemi qeveritar kaq idiot, sepse jemi dhe vetë idiot. Domethënë sepse njeriu duhet të shikojë me gjëra domethënë të merrsisht thjeshta. A mund të më thuash ti mua, se më përmende punë investitore, si mund vi unë tek ty, kur ti arsim profesional s'ke, reform për tokën s'ke, për ujin s'ke, energjin s'ke, po çfarë je ti që duhet vi unë? Dhe tek ty kanë ardhur vetëm hajdut. Është normale, shikoj normalet e tua më të mëdha. O i ke dhënë me koncesione të merrsisht këqija, o domethënë kanë ikur si hajdut natën ose ditën, e kupton? Ne nuk kemi as drejt Putini, që kur i shikonte këto, se dhe në Rusi bën nga këto, po ai qelloi, Rusia është Rusi dhe Putini mori me shkelma 3 çerekun dhe i zvendësoi me oligark trollak vendas. Nazarko, këtu po bëhen, nuk e dëgjoj kryeministin, jo vetëm këtë, po edhe të tjerët, që flasin për ca investime të tyre, madje edhe i bëjnë disa. Po flitet sot për një aeroport në Kukës.
po flitet për rrugën Shëngjin-Durrës, po flitet për tunelin e Llogaras, po flitet për rrugën e Arbrit. Janë investime që janë bërë me logjikën e rentabilitetit, apo janë investime që bëhen, përdorim termin kuduro? Për mua jo. Për mua jo, do më thënë dhe këtë unë e them hapur le të thotë jo Rama, po kush dojë dhe tërë qeveri e ti. Për mua, naturisht që do të shajnë ata jo, pëse se je ku në rrugës Arbrit dhe tjera. Thash, isha një darkë private diku me kryeministrin e Maqedonisë, dhe ata ishin bërë gati për të ardhur në Qafthan. Kishin nxjerrë parat për Ekurudhën deri në Lin, për pjesën e rrugës deri në Qafthan edhe për pjesën e autostradës bullgare, domethënë për atë që unë e quaj korridori 8. Tani vetëm një budalla nuk e kupton që edhe sikur ja u çment ky Nazarko ka thotë teta na çau kokën. Ore budalla, po kjo është Shqipëria, e kam thënë 1000 herë. Shqipëria është e gjatë dhe e hollë. Do bësh rrugët më të shkurtra që lidhin hyrjen dhe daljen, që vjen nga portet në Qafthan për të lidhur me botën tjetër. Pse? Sepse është 80 kilometra vija ajrore. Tani nëse ti lë këtë rrugë pa bërë, dhe ndërkohë e di që eksportet e tua më të mëdha, i ke minerale, i ke gur, i ke çimento, i ke ujë, dhe s've do të funksionë as portet, dhe as vinë më të shkurtë të tjerë. Këto investimet e tjera janë irrentabile. Ne flasim për shembull për tunelin Llogaras. Unë për shembull do kisha hedhur para atje sipër në kanionet e Nevicës, sepse prej atje mund të prodhoj baxho, mish, qumësh e tjera që të furnizoj turistët poshtë. Me këto jemi të parapërcime subjektive. Jo, nuk është parapërcime subjektive. Nëse zgjedh si sektor strategjik turizmin, jo, tuneli duhet. Nuk është sektor strategjik turizmi në Shqipëri. Të gjithë, unë mendoj që nuk i kanë punët mirë kur mendojnë që është sektor strategjik. Kush është? Sektor strategjik turizmi në Shqipëri, turizmi në infrastrukturë, do t'ishte vetëm nëse ti do kishe bujqësit klasit parë. Ki parasysh muçi, kur ne fitojmë 1.1 miliard, kur janë të ardhurat 1.1, 1.2 miliard nga turizmi, ki parasysh që 1.3 miliard, ne 1.1 miliard i lëmë jashtë. Shkojmë dhe neve jashtë, pra 200 që ngele këtu. Nëse ne shkojmë 1.6 miliard, pa pritur importet tona bujësore, për të shkyrë këta turistë dy fishohen. Pra, ne nuk fitojmë lek nga turizmi. Që të fitohet i lek nga turizmi, duhet kisha i mbujqësit klasit parë. Lek nga turizmi, për shembull, fiton Turqia, sepse prapa turistëve që shetin në Antalya dhe këto, janë fusha pambarim nga e cilat ti furnizohesh me domate dhe me patate. Kurse po të vëmë ne dy bashkë në Vlorë, për shembull, që është nga qendrat e turizmit kombëtar, mund të shikosh që në Vlorë që në janar ata importojnë midhje tajlandeze, për shembull. Edhe produktet huaja të importit. Pra, turizmi kthehet në sektor strategjik në momentin kur bujqësia jote është e klasit parë. Momentin që ti s'ke bujqësi, çdo më ke turizëm ti. Ti je një lujtur menç, asgjë. Thjesht dallesh me popullin tënd. Nazarko, dikush mund të thotë që në bujqësi janë duke bërë një numër investimesh të rëndësishme nga aktorë lokalë, të cilat nesër, pas nesër në plan jo dhe shumë afatgjatë, mund të japin produkte. Pa diskutim. Por edhe në këtë, po pa diskutim se në fund fare unë jam i bindur në një gjë. Që fshatari e fiton lojën. Fshatari në fundi me i thot birit, punojmë tokën, thot se janë gjithë idiot këta, thot, që na qeverisin. Asë të diskutoj këta unë. Është rregull e përjetshme kjo mira vjeçare që lojën e fiton fshatari. Po ka dhe investorë shqiptarë serioz, kanë derë parat madhe. Ka pa diskutim. Kanë ngjitur ferma që janë serioz. Po është vetë Evropa që na jep 100 milion euro. Dhe Evropa, domethënë, në çdo vit me atë programin i parë, 97 me sa di unë. Problemi është që unë ta thash dhe çfarë muçi. Shikoj me admirim periudhën e Duçes, po janë në atë kuptimin që shikojnë këta. Duçja kur na pushtoi bëri një inventar të vendit dhe njëkohësisht dërgoi me qindra veteriner, gjenjer, ushtarak e tjera për të parë se çfarë do të mbillesh dhe korresh në këtë vend. Dhe tha për shembull 4 milion kolon do të vendos. Se respekt ke për diktatorët. Jo, nuk kam. Për diktatorët e ndritur kam respekt dhe ta kam thënë gjithnjë. Dhe Duçja deri në vitin 32, po mos e bër luftën botërore, që është njeriu më i madh i shekullit nga Churchilli. Thelbi është muçi që ai kur erdhi këtu projektoi dhe tha që për shembull kjo fabrike ekstrat taninit që na bënte këto lëkurët ne që i bleme nga 100.000 lekë sot, në Vlorë është projekti asaj kohe, sepse ai tha që po këtu bëhet kjo. Ose ai, domethënë, parat e bujqësisë hidhen në ato vende kur ato shumë fishojnë veten e vet. Shikoni, për shembull, në bujqësi janë hedhur para që 90-ën, unë mbaj mend në Lushnjë, po brenda një sipërfaqe prej 3 kilometra katror, muçi, te klubi i shoferit, thoshin ata, u ndërtuan 3 fabrika qumshi. Dhe 3 donin të vrisin njëri tjetrin sepse s'bënin do se s'gjenin do të letë parë për rrethe. Kupton? Domethënë, kur unë them këtë dhe përmend atë tash bërës, që po bën vërtet punë të mirë, nga ana tjetër domethënë duket çmenduri sepse e di shumë mirë që kur shikoj hartën fund, do shikoj në të njëjtin vend për shembull 10 fabrika qumshi. Dhe pastaj s'do ketë asnjë baxho aty për rreth.
Pra, e gjithë kjo është ajo... E kemi bërë stil jetë dhe kioskëzimin e jetës. Pra, është kioskëzim i çmandur... Karburant e pafund janë afër. Po pra, dhe pandaj të thash të bëra dallimin midis shtetarit dhe politikanit. Dhe unë shpresoja te Rama, që Rama, do të thënë duke qenë njëri që vinte nga një krah tjetër, megjithëse nuk e ka të qartë konceptet gjeopolitike, ngatron, do të thënë gjeopolitikën e lartë. Pa diskutim është politikani klasit parë në politikën e jashtme, por nuk ngatron konceptet e gjeopolitikës. Unë besoja që ai do kishte qetësinë e dur për ta parë Shqipërinë si një hartë, si piktor, në cilin të vendoste këto dhe të merrte këshilltar dorës parë nga jashta, ku diun nga brenda, për të bërë këtë histori. Ai nuk ka një këshilltar ekonomik në Nazarko. Tani, më kanë thënë që nuk ka një këshilltar ekonomik. Do shta dhe mund të ketë muqi, po mban të huaj dhe ai nuk e kupton që të huajt, nuk e kuptojnë Shqipërinë siç mund ta kuptonte një... Nazarko jemi në fund bisedës, është për të mirë t'ja bësh. Që të them unë, por kështu e shikoj muqi, do me thënë shikoj një histori të vështirë, një histori do me thënë që për 10 ose 20 vjetë të ardhshme do jetë shumë ngatëruar, do me thënë. Qose ne nuk do të fusim në loj, do më thënë njerëz të tjerë, ose kryeministri të kuptoj që kjo nuk është histori e një individi, kjo është histori vërtet e një individi, mund të jetë histori e Pjetrit Madh dhe ato, por është histori që si thot Napoleoni për betejat mëdha duhen batalionet mëdha. Kur thuaj që edhe mbas 20 vjetësh edhe 20 vjetë rashme dhe situata vështira, unë me njëherë po përfitiroja vetën time duke bërë këtë program, këtë emision, edhe ty tëftuar, mbas 20 vjetësh, po... duke folur të njëjtat gjëra. Ashtu se më mirë të na marë Perëndia muqi, sepse ashtu po të bëjmë këtë punë, unë të thash për me gjysmë ironie që për shumë prej ne po vegjetojnë, janë shumë lumtur që ka një klasë torollake politike, sepse edhe ata hanë në të klasë politike. Po arritë që edhe 20 vjetë tjera ta kalojmë kështu muqi, më mirë të na marë Perëndia. Kjo ishte biseda që unë pata me Shpëtim Nazarko. Biseda tjetër do t'jetë me Ilir Yzeirin. Unë kam ftuar edhe Enver Hoxhajn, ai në fakt është nisur nga Kosova dhe është duke ardhur. Unë nuk e di nëse ka ardhur, po si të qoftë bisedën tjetër e kam të planifikuar ta bëj me Ilir Yzeirin, përderisa Enver Hoxha ishte rrugës, edhe Enver Hoxha do jetë biseda e tretë. Publicitet.